Barometri në Euronews Albania publikoi të martën matjet e dyta politike lidhur me prirjen e votës së qytetarëve për zgjedhjet e ardhshme. Përgjigjet në matjen e dytë tregojnë se diferenca ndërmjet atyre qytetarëve që do të votonin PS-n dhe PD-n nëse zgjedhjet mbahen sot është ngushtuar në 11.3%, nëse në matjet e zhvilluara në muajin janar 2025 24.9% e qytetarëve të pyetur kanë thënë se nëse zgjedhjet do të mbaheshin sot do të votonin Partinë Demokratike. Në matjet e dyta të muajit shkurt, 27.8% e tyre janë përgjigjur se do të votonin Partinë Demokratike. Në krahasimin e të dyja matjeve vihet re rënja e Partisë Socialiste me 1.4% dhe rritja e Partisë Demokratike me 2.9%. Ndërkohë, në rang përgjithshëm Partia Socialiste vijon të prinë në sondazhe lidhur me zgjedhjet e 11 majit, e pasuar nga PD dhe partitë e tjera. Ndërkohë, 5.1% e qytetarëve do të votonin Shqipëria bëhet, 3.9% Partia Mundësia, 2% Lëvizja Bashk, 1.4% Partia e Lirisë dhe 1.7% partitë të tjera. Ndërkohë, 19% e qytetarëve janë të pavendosur për t'i dhënë përgjigje kësaj pyetjeje. Një pjesë e tyre tregojnë se nuk do të votojnë, një pjesë përgjigjen se nuk e dinë ose refuzojnë t'i përgjigjen kësaj pyetje.